Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakojemi sërish në kanalin Monitor TV, këtu me mua Tirona Lilin, për të komentuar dhe analizuar edhe njëherë 4 finalistët të Big Brotherit, televotimin e hapur, pa drejtësit në fakt që po përfliten dhe kush është më i votuari. Tani e vërteta është kjo. Deri më tani, po bëhet një luftë e madhe mes Selin dhe Mateo. Do me thënë kryeson Mateo, i pari i cili është më i vonuar. Ky është informacion i saktë dhe i vërtet. Mateo është më i votuari në këtë televotim të hapur, do me thënë po bëhet një luftë e madhe jashtë për Mateo Borin si asnjëherë më parë, do me thënë është ky agresioni për ta nxjerrë Mateon fitues dhe e dyta kryeson Selina. Tani një lajm i cili po qarkullon në rrjetet sociale që dikush brenda produksionit ka thënë që nuk do ta fiton Mateo, por produksioni do të bën një lloj lëvizje që në fakt ne i kemi parë dhe më herët, do me thënë ka patur parregullsi dhe padrejtësi në Big Brother VIP Albania 1, ku Donaldi ka qenë më i votuar dhe e mori Iliri, do me thënë na do të kemi ripërsëritje. Unë nuk e besoj sepse duke i besuar televizionit Top Channel, duke i besuar korrektësisë që ky televizion ka kundërdrejt të gjithë shqiptarëve, për çdo cent që ato shqiptar po hedhin për të preferuarin e tyre, jam i bindur që do ta nxjerr fitues atë të cilin është më i votuar. Do me thënë Mateo është më i votuari. Tani banorët brenda kanë bërë strategji, kanë bërë lojë. Ndoshta Mateo nuk ja ka dhënë shikueshmërinë Big Brotherit ashtu siç mund t'ja ketë dhënë loja e Rogertit, sepse publiku mund ta ketë konsideruar si një lloj budallalliku, por që ka fituar zemrat e shqiptarëve, që ka fituar shpirtin e shqiptarëve, që ka fituar dashurinë e shqiptarëve në këtë pikë të lojës është Mateo, dhe me patjetër që produksioni do ta vlerëson fenomenin Mateo me fitoren e madhe. Do me thënë, Rogerti është i 4-ti në radhitje, që është shumë pak më i votuari. Tani vetë fakti që do me thënë Instagrami sot, TikToku sot, Facebooku sot është një pasqyrë e dukshme se kush kryeson më shumë, do me thënë vetë fakti tregon që Mateo është banori më i votuar. Sinqerisht do të më vinte shumë keq, në qoftë se produksioni nuk do t'rregoheshte i drejtë me përzgjedhjen e fituesit, do me thënë nuk do t'rregoheshte i drejtë sipas votave. Luiz Eli ka fituar sepse publiku ngriti gjithë në këmbë, sepse po të mos ishte publiku do të fitonte Olta Gixhari në atë kohë. Dieshte, përfliteshte, dukeshte. Tek Big Brother i vitit kaluar, Gjesti ishte fituesi pa diskutueshëm që në momentin kur hyri në këtë Big Brother, dhe produksioni e dinte më që Gjesti do ta fitojë. Dhe këtë herë, unë shoh pak edhe mimikat, sepse mimikat janë të lexueshme, shoh pak edhe mimikat e opinionistëve, për shembull kur thuhet Mateo Bori ka një lloj lëvizje në fytyrë sikur ju duket e pabesueshme që Mateo mund ta fitojë këtë Big Brother, por Mateo deri më tani kryeson me vota. Tani, Big Brotheri nuk ka transparencë, do me thënë asnjë Big Brother në botë nuk ka transparencë të votave. Ato gjëra i di vetëm produksioni, por nga informacionet që kemi marrë ne, kemi arritur të kuptojmë që Mateo është i pari, që do me thënë votohet në mënyrë të çmendur që Mateo ta fiton këtë Big Brotherin. Gjithashtu votohet jashtëzakonisht shumë edhe për Selinën, që kjo nënkupton që në podiumin kryesor, do me thënë 2 finalistët e fundit do të mbeten Mateo dhe Selin. Unë uroj me zemër që produksioni të shkon sipas radhitjes që vërtet duhet bërë sipas votave. Tani, a mund të ketë lëvizje t'ja japin Mirit, për shembull? Tani nëse ja japin Mirit, atëherë do të bëhen të padrejtë, sepse Miri nuk e ka këtë mbështetje si e ka Mateo. Atëherë do me thënë do t'ja japin Mirit për hatër të viteve të karrierës që i ka, do t'ja japin Mirit për emrin që e ka dhe për West Side Family, sepse ndoshta që nuk dua ta besoj, do me thënë që përflitet që mund të ketë një marrëveshje që më herët, por unë nuk mendoj që marrëveshja mund të hanë bukë, në qoftë se banori në fjalë nuk krijon situata dhe nuk krijon lojë. Në anën tjetër kemi që flasin që do me thënë do t'ja japin Rogertit. Tani Rogerti
ka bërë një lojë, mendoj që nga Big Brother i ka marrë, nuk është që nuk ka marrë, sikur një kontratë ta fiton nga Top Channel-i, unë mendoj që Rogerti është i fituar me mënyrën e kulturës që e ka përzgjedhur ta tregonte publikut shqiptar, por Rogerti gjatë gjithë kohës brenda në shtëpinë e Big Brotherit e thotë që unë kam hyrë në këtë format me qëllimin tim, unë kam hyrë në këtë format me negativitetin tim, sepse kështu unë e kam parë Big Brotherin në këtë botë dhe unë dua që ky Big Brother të mbahet mend për Rogertin, njeriu që ka ofenduar më së shumti në historinë e Big Brotherit. Dhe këtë në fakt Rogerti e thot me shumë krenari. Tani Selin, nëse e fiton, do t'isha shumë i lumtur për Selin, me thënë drejtën, sepse është e vetmja femër që ka rezistuar çdo situate dhe realisht lufta duhet të bëhet me Selin dhe Mateo për fitore, por më i votuari deri më tani është Mateo. Unë uroj me zemër, sinqerisht uroj me zemër dhe jam duke bërë një lloj proteste, si me thënë, virtuale, që edhe fansat e Mateos, nëse vërtet janë aq entuziastë ta bëjnë do me thënë në luftën deri në fund, le të çmenden duke votuar, se në fund të ditës vetëm mesazhet e nxjerrin fitues, por unë uroj që Mateo të jetë banori i cili ta merr vërtet dhuratën e cila duhet marrur, sepse ka ndodhur, siç e tham, që do me thënë nuk është dhënë çmimi edhe me këto që ne po dëgjojmë me ndërhyrjet e tjera, jo sponsorat, jo intervenimet e ndryshme që mund të bëhen nga familjarët për të nxjerrur banorin e tyre që e kanë brenda fitues. Do me thënë deri më tani në televotimin që është i hapur, Mateo është votuar masovikisht dhe vazhdon të votohet masovikisht. Selina është e dyta, Miri është i treti dhe Rogerti është i katërti, që nuk kupton banori i parë i cili duhet të lërë shtëpinë është Rogerti. Unë e kam shumë të çuditshme në vete, do me thënë e kam shumë të frikshme faktin që mos është Mateo i cili do të del nesër mbrëma i pari, do me thënë nga shtëpia vetëm e vetëm për t'ia dhënë çmimin Rogertit ose Mirit, por nuk e besoj, do me thënë unë besoj në profesionalizmin e televizionit Top Channel, besoj në Ledionin, besoj në të gjitha ato njerëz të cilët e bëjnë këtë projektin gjigant, që do të vlerësojnë ashtu siç publiku do, jo ashtu siç banorët duan. Në fakt edhe banorët janë të hapur për ta pranuar realitetin sidoqoftë si është ai. Ato vetë do ta kuptojnë në momentin kur do të dalin nga shtëpia pse Mateo u përzgjodh si fitues nga ana e publikut, pse Mateo e donin, çfarë pan tek Mateo. Unë mendoj që Mateo është i vetmi banor që ka treguar kulturën, që ka treguar edukatën, që ka treguar qytetarinë, do me thënë ka qenë banori më modest, i cili ka qenë një zë i popullit aty brenda dhe gjithmonë zërat e popullit në shtëpinë e Big Brotherit janë mbështetur gjithmonë. Do me thënë deri më tani rezulton që të jetë Mateo i pari.